Alo, Ema, si je, kryetar? Si ke qendi? Mirë, faleminderit. Sa po po? Jam akoma këtej, sa kemi maru, po pa ham drek. E, po, mirë po, a di ç'të të mora unë? Po? Nesër kemi një takim në orën 10 mëngjesit. Alo. Po, të gjë, po. Unë, ti, Gjushi, Liri, vllai Lirit edhe ju, do të pimi kafe nesër për në Durrës, në orën 10. Pra ne të kam marrë sot me pjesë dhe të Atëherë, në orën 10 duket është edhe 5 minutë ke Pallati Kulturës se ka vdek Niko Bespalla, ish futbollisti jon, shjakti jon. Kam ceremoninë në Pallat Kulturës, do të takojmë atje. Do takohemi ke një kafe, do thirrim edhe Ritin që t'jemi nesër që më kupton. Pa merak. Sa erdhën sot ato, po diskutoheshim, ishte edhe Juli. Kështu që e kupton nga që është edhe ai edhe që ti jesh edhe ti se normal, po si ishe ti, a më kupton? A më kupton? Kemi edhe të Ha? Alo, ç'o the? Ti, pa merak them atje, pa në Durrës, rri pa merak, se do jem edhe në ceremoni atje dhe rri pa merak. Mirë, pra nga që do ashtu që ti jesh edhe ti me këto, më kupton? Po. Mirë, faleminderit. Ha, çao. E.